kohës fundit shihet qartë se si rrjete sociale po përdoren për gjëra të cilët nuk janë krijuar. Se vajza së saj të mitur, e cila tani më është 16 vjeçare, po i publikohen fotografi me përmbajtje fyese dhe kompromituese. Kjo që përdojnë një djarë që vajza të atër në lidhje. Viva? Nga lojtësa. Të ndërruar shikues të tova sot, sot kemi një rast pak më ndryshe. Në kohët e fundit e dim që rrjetet sociale janë bërë kryefjala e çdo familje, në vend që ata të shërbejnë dhe të përdoren për të mirën e popullatës. Kohës fundit shihet qartë se si rrjetet sociale po përdoren për gjëra të cilat nuk janë krijuar. Ishim dëshmitar të videos drejt për drejti në TikTok që u bë në spitalin e Tetovës, dhe tani kemi një rast tjetër. Një zonjë nga një fshat i Tetovës ka raportuar në faqen Tetova Sot se vajza së saj të mitur, e cila tani më është 16 vjeçare, po i publikohen fotografi me përmbajtje fyese dhe kompromituese, të cilat mbajnë edhe mbishkrime. Fotografit po publikohen nga një djalë i cili ka qenë më parë në lidhje dashurie me vajzën. Për më shumë detaje, do të na flet vetë e ëma e vajzës, së cilës po ja ruajnë identitetit. Vlen të theksoj që edhe emri i vajzës që do të përmendet në videon ton nuk është emri i vërtet i vajzës, është emër i krijuar. Zonjë, na tregoni pikë së pari, çfarë keni parë dhe si keni arritur të shihni videon në TikTok. Me datën 2, dishi i gashtit, në TikTok kam parë fotot e vezës time, që po i këtë shpërdore me fjallit në dita, edhe rastin e kam paraqitur. Kush e këtë shpërdore? Ka këtë shpërdore një djallë që vajza ka qenë në lidhje me. Viva? Nga Lorca. Do të thënë, ato fotografi i ka pasur vetëm ai djalë? Po, vetëm ai djalë i ka pasur, as kusht tjetër. Na tregoni për momentin si është gjendja e vajzës? Vajza ndjehet shumë keq, vetëm flen gjumë, nuk del prej shtëpie, ka tu prej shoqe. Çfarë përmbajtjesh kam pas në video? Fotografit bashkë me vajzën me djalin, fjalë shumë turpshme. Të cilët ne do i kemi video, për të va treguar dhe për të va dëshmuar popullatës. Në tregoni, a e keni paraqit rastin organet kompetente? Po, kena paraqit. Këtë po, nuk kanë marrë masa akoma. A është mbil TikTok-i? TikTok-i nuk është mbil, vazhdo në la, vetëm di TikTok-i kanë qenë një vene vajcës, ka di, vetëm di fotografi, vetëm di video atë e ka, me fjallë pista, edhe vazhdem tjena la. Qëfar problemi ju ka bërë kjo si familje ju? Shumë problem të matë, shumë. Si mu, si vajzës, si shoqitim. Qërë dhe kishi për ti thonë, djalit dhe policis? Po, djalit i kësha thonë që të mshele këtë TikTok, të mbilës, se është e turpë për vajzën, është turpë edhe për atë, edhe për ne, si familje. Policis i kësha thonë të marin masa, sa ma shpetë, se vajza nuk ndihet mirë. Qëfar lidhje dëshurie kom pas me gjallin dhe e keni dit ju që gjallin dhe vajza janë në lidhje dëshurie? Po, po, kanë qenë në lidhje martesare. A, kanë qenë edhe martesare? Po, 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 po. Një vjetë që ashtu kanë qenë. Kisha dhe problemet. Kisha dhjeti ka vajza? Vajza 16 vjetë i ka. E ka kur kanë qenë martesare? Po, 14 vjetët e hiki. Aha. Po, me të hikme. E mashtroj me dhe fjallë edhe e hiki. Vajzën ma pa dullën probleme tjera, me dhunë, me si. E ne e kum hirë për atje. Më thoni se edhe gjatë martesës, gjani ka përtorë të zhuri? Po, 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 me pistolet, me... po. Edhe këtë rrasë nuk i keni para që një mundësi? Jo, jo, jo. Për që përërësit? Po, vajza njerë nuk ka të reguar se ka kërcënuar, nëse ti të regon të avras familjen, vajza afrikore. Kur vinë të ke une me shenja në trup, ashtu. Keni biseduar me gjani ju e keni këtë në telefon? Për të diskutu këtë qështja? Po, jo bënd të është të qështja jonë, dhe jemi e në e vajzës. Po prindri të gjallë? Ato, thjeshtë nuk mishin masa, se ashtu familje ishin. Edhe unë dëtirova të ta hekë vajzën për atje. Dhe tash vajza po shkon
ne drejtim të një lidhje tjetër dashurie dhe për këtë shkak. Po, ai po, ai prandaj bëm të gjeste që mos e lënë rahat sot. Tani vajza thoni se është edhe ngjendje të rëndë shëndetësore. Po, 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 ai ne përdorën të barna, bedoksina, kështu që të sufon. Rreg, unë falenderoj që e ke paraqit rastin këtu, ne do të mundohemi që të komunikojmë edhe me policinë e shtetit, edhe me sektorin për punë të brendshme në Tetov, për të parë nëse ata e kanë dërguar procedurën që kujtohet dhe ku kanë bërritur si rast dhe si proces. Ndërkaq, nuk mbetet gjë tjetër, përveç se të të falenderoj që ke qenë hapur për ne, edhe të nderuar shikues të Tetova sot, siç e dëgjuat, pra rasti është, bëhet fjalë për një 16 vjeçare, nga një fshat i rrethinës së Tetovës, të cilës për momentin po ja publikojnë fotografitë me fjalë të ndyta, jo vetëm për atë, por edhe për të ëmën e saj. Ajo ka qenë martuar që në moshën 14 vjeçare. Ndërkaq, për shkaqe të rënda, siç thot e ëma, për shkaqe të keq trajtimit nga bashkëshorti i saj, ajo është detyruar që të jap fund të lidhjes martesore dhe të vazhdojë jetën. Ndërkaq, menjëherë pasi që ishi dashuri ka kuptuar që ajo po krijon një lidhje të re martesore, ka filluar dhe ka hapur dy TikToka në emrin e saj, të cilët ne po i shfaqim tani. Ne po drejtohemi në sektorin e punëve të brendshme në Tetov për të pyetur se nëse është paraqitur rasti dhe çfarë janë ndërmarrë masat deri më tani. Më datë 3 qershor 2023 në pranit prindit dhe avokatit në sektorin për punë të brendshme të Tetov është kryer intervistë të zyrtare me një të mitur nga një fshati të Tetovës. Ai dyshohet se ka kryuar një profil në rrjetin social TikTok në emër të një të miture nga një fshati të Tetovës dhe me foton e saj me të cilën më parë ka qenë në lidhje, ku ka publikuar tekste me përmbajtje thyese, fotot të saj dhe video të cilët i ka marrë nga profili i saj personal. Pas dokumentimit plot të rastit deri në prokurorinë themelore publike, do të dorëzohet parashtres përkatëse. Sektori për punë të brendshme Tetov apelon qytetarët që të kenë kujdes se çfarë dhe si publikojnë, sepse shkarkimi, publikimi dhe shpërndarja e dhënave personale si emri dhe mbiemri, fotot dhe videot personale pa lejen e personit përbën vepër penale, e cila dënohet sipas lënit 149 paragrafi 2 të Kodit Penal të Republikës së Maqedonisë së Veriut, thekson nga sektori punëve të brendshme në Tetov. Për në fund nuk më ngele rëzja tjetër, vetëm të bëjmë thirje tek rinia që rrjetet sociale nuk janë për të kompromituar në video dhe fotografi, sepse të gjitha këto përbëjnë shkelje të rëndë dhe vepër penale, siç kanë deklaruar edhe nga sektori i punëve të brendshme në Tetovë.